Хтова се кишне калюар че кур ора лиет, милота више бензитим, шкурт. Artja është ajo pika e rëndesës që biesh përqëndrushëm në mënyrë dilitanteske, në konstruktin etik shoqëror, kurse artisti është mëshërimi i kësaj rënje. Artisti nëpërmjet artit futet në skutat ku morali shoqëror vetë konservohet si vlera e përgjithshme. Hyrja e artistit në këto hapësira të errëta nuk është qëllim në vete, por është një punë që insiston shpërfaqjen e shpirtit njerëzor në origjinë apo siç thot shkrimtari francez Maurice Blanchot, se pika qëndrore e veprës së artit është puna si origjin, pika e cila nuk mund të arrihet dhe ende e vetmja që vlen të synohet. Kabineti i tij është i mbushur me dallape plot me lig. Andaj me 44 vjetët e tij në skenë, këtë pikë me anë të artit ka synuar të arrijë edhe aktori Bajrush Mjaku. Një skencë që s'është për ne në punë si të veqëll. Në përmes 101 shfaqjeve në cilat ka performuar deri më sot, si kur shpërfaq vetë në 101 përjetime artistike. Loja shfaqur përmes gjithatyre personazheve, copëzat e shprehura të ngjarjeve të ndryshme, si kur ka ndërtuar një pjesë të monumentit të dramës njerëzore, e në cilën Bajrushi është impulsi artistik i saj. Një dritë! Artisti konsiderohet si dikush që është i veçum shoqëni, shpeshherë ose shumicën e rasteve këta e bën shoqënia. Në momentin që dikush në një grup shoqëror, në një komunitet, nëse dikush veçohet, shoqëria është shumë e gatshme që të krijoj një distancë, një barrierë me të. Masat ka një farë tendence që dikush që aty të mos dalohet askush, dhe në momentin kur dikush dalohet, kanë fillojnë me shprej një farë armiqësie ndaj tyne, kështu paraqiten artist në për shoqëni të ndryshme, në për sisteme të ndryshme. Po, veçantia e një artisti është për shkak se ata kanë një farë botët vetën, kështu konsiderohet, por edhe kanë edhe një farë mos pranimit të autoriteteve, edhe shpeshherë artistat janë pasqyrë e një shoqënie të tillë, dhe më thonë. Një të tillë sot e kam mysafir, është zotri Bajrush Mjaku. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se u gjetë. Artist janë, po flasim për artistin, tash zakonisht thuhet artisti mirë fill, po unë për thëmë artist me atë madhe. Artisti pensionuar. Ata janë, artisti i tillë është një kundërshtu si autoriteteve dhe formësohet në këtë farë fryme. Sa ka qenë kjo për ty e vështirë me u konsolidu si artist? Me thonë drejtën, unë prej fillimeve të mija, prej kur kam filluar të merë me aktrim, unë jo vetëm se i kam luajtur rolin e opozitarit, por e kam dije vetën si opozit e pozitës. Pa marë parësysh se qëfar sistemi kam të vepru, apo kundër përbalë pujtë kam qenë. Kështu që ajo është devizja ime dhe është devizja njohur se artisti me dëmës duhet tjetë në opozitë dhe tjetë opozitari fort, me qëndrime, me punën që dhe mos. Edhe atë që është opozitare duhet të dëshmën me punë, me veprat tia, dhe në thëtë me personajët cilat i realizan, me autorët cilat i preferon, me qka prekë, qka mërë për me trajtu? Qka ka përshemë, qka ndinë vete për momentin, qka do në zjerë nga vetja, qfar klithje do në zjerë, për qka do në ti përgjigjet asaj kohë, ti përgjigjet arrethit, ti përgjigjet gjitha asaj të keqe e cila ka përreth. Dhe fatmirësisht unë
mund të them se jem krenar me atë që kam, jo se kam luajt rolin e opozitar, por që kam qenë vërtet një opozitë mirëfillt ndaj çdo gjëje që kam konsideruar se është e keqe për shoqërinë, që është e keqe, që është e zezë, që është e pak jo e kapshme, që duhet të jetë diçka krejt tjetër, krejt kundër asaj. Pashmang shumë shtruhet një pyetje, kur keni vendosur me u marrë me artë dhe pse keni vendosur, ose që shërët puna e me u barti, sa keni në i farë rasia, po? Me u marrë me aktrim, si zdi e jem bojën dhe artiste, dhe pse me u marrë me aktrim. I kam 44 vite, të skenë, po... Se, po të gjallon, puna, nuk i dhe. Po hala, se ajo, dikush të majet jenë shumë lartë, diku në tje jenë të pakapshme, po ne kem tentu gjithmonë një mundu nga i gurë, nga i të gurë, të ndërthojmë atë kullën e Babilonit, të pëtë hypim në për, të bëjmë atë piramidën e Keopsit atje në Kajrë, që është e... Unë, si gjimnazist, vitin e tretë në gjimnaz në Shkup, në vitin e tretë në gjimnazin Zeplju Shmargu, e është vitit 68-69, punohej Skënderbeu në Teatrin Shqiptar në Shkup dhe kërkonin statista, me që ishte numre i kufizum i aktorëve, me që Teatrin Shqiptar gjithë një, asniherë nuk jenë prenuar kuadra në bas të nevojës, po në bas të tekeve të atyre cilët kanë financu. Dhe unë me dy shokë të mi paracitim në teatrë, në pranojnë aty, dhe do të apranoj se që në fillim, paracitjen e parë para publiku, të ajo ishte një diçka që nuk e kisha përjetu për para dhe e cila më bani kurështar që ta përjetoj edhe herë. Me provuat adrenalin. Po, por vendimtare për të marrë me aktrim, apo për të vendos, për studiu aktrimin ishte shfaqja Armiku i Popullit, në vitin 69-70, kur marrëm qenë e Indjeri, njeni projërisorve më të mëjë shqiptarë që i kemi pasë, punon të Armikun e Popullit i bëzenin teatrin shqiptarë në Shqipë. Dhe unë që i kisha hymjen e lyrë në teatrë, shkoj edhe ditën e parë, në provën e parë, kur regjizori shpallë eksplikacion e vetë, apo konceptin e vetë regjizorial para aktorëve, se qka me ndonë të punonë, qka me ndonë të banë me. Atërë, beq ishte isha në gjysëm jetorin e dytë, vitit 4, kur duasht të përcaktosh për një temë diplome, nga cila lëndë dhe me e konkretizu lëndën, me e konkretizu temën. E shofë aty se edhe pse isha i përcaktun për të mjerët e Ygos, Le Mizerable, që kisha afinitetin nga Gjoa Frejnë nga tërë dhe me ndoja në Frëngjisht të bëja dhe me profesorin e Frëngjisht, dhe që kisha folë. Atëherë u detyrovo të ndroj mëndimin, të ndroj temë dhe të marë pikrisht Armikun e Popullit i Bzenit dhe të punoj, edhe pse, për kundër faktit se nuk ishte literaturë në Gjoën Shqipe me preashtim të vetë Armiku të Popullit, vetë dramës që ishte e përkthyer në Gjoën Shqipe dhe e punonin në Shkup, atëherë marremi më gjeti në gjuhën kroate, sërbë kroate, edhe tri drama tjera të Ibsenit, dhe i mora hynë banë temën, që ishte një temë shumë interesante për mua, dhe ku që atëherë unë, që atëherë mora luajta rolin e gazetarit, i cili e merë guximin që shkon të futet në shtëpinë e doktor Stokmanit, apo në zyrën e Pjetër Stokmanit, vllaut, i cili ishte kryetari i kryeprefekti, ishte drejtori banjeve, shefi policisë, i kishte disa pozicione, ndërsa doktor Stokmani, si i ti, qëfar ishte, më mbeti mua si personaj cilin fillova të androj që ndë njëherë, ndoshta
do të bëhem aktor dhe do ta luaj. Kjo ishte pikrisht ajo pse unë vendose që në pas gjimnazit, atëherë startuam vitin 70 Universiteti i Prishtinës si gjenerate e parë dhe paraqitem në audicion, pranohem, startojmë në shkollë të lartë me profesor Faruk Bekollin, të ndjerin vitin e parë, vitin e dytë më ndihu rritë ajo adrenalinë edhe më shumë me Bekim Femion, i cili erdhi një kohë, ishte profesor i interpretimit, hyjnje, kështu më radhë, dhe pas shkollës lartë atër këthejmë prapë në Shkup, dhe prej marsit të, prej 10 marsit vitin 73, unë startoj dhe vazhdoj deri në pensionimin tim si aktor në teatr, në skenë e teatrit shqiptar. Janë 44 vite në skenë. Çka do të thotë për ty kjo? Është një jetë. Edhe, po du më të abodhë një pytje krasë kësaj, du më thonë, cila është me gjatë? Ashtë komplet jeta që ke jetu, apo një shfaqje në skenë cilën e ke bërë? Mirë më the, janë 44, nuk më the 24, në vitin 79, kisha fatin në tjem një koqiri trupës teatrit kontar Tiranës me cucën e malimin në Shkup, dhe për 15 ditin unë isha përgjesh si tyne dhe shoshun si tyre, dhe mëra që atër të shoshojnë më tepër me gjendratën e vjetër të aktorve, Sandrë Prosin, Kadri Roshin e Ndrejk Luce, po Ndrejka ishte aji me cilin unë isha atakuan Tiranë 79-ën si antar një delegacioni që ishe, dhe në kishë mbeta e natë në kujtes, dhe Ndrejka kërkon të ishin në mujnë 10 orë ata në Shkup, kërkon të gjithë që ishtë të dërgoj dirin Kaçanik, një ditë shkojmë të shef Kaçanikun, edhe më reciton të thonë të Kaçanik shytof të shyta, që ishtë të dha kur një herika, 40 sa hatu prej me thika, unë i thëshë, o Ndrejk, 20, jo, thështë, 40 është më shumë se 20. Këtë drejtë. Është një jetë tashtëm se e shkurt, jetë me plët batice e zbatice, jetë ku është dashtë në gjallë dhe të rinë gjallë shumë personaje, të huazoj shpirtin tim, fizikusin tim, qëndrimin tim, mendjen time, psikën time, personajëve cilën ndoshta edhe asë për safërmin nuk kanë dëmajnë me mua. Janë 100 role të realizuar, i 101 të mdodhi para një muje në qendrë multimedia në Prishtinë me Hipokritos e pacientin anglesë, tekst jeton në zirajt e në rëgjitë, blerëta në zirajt e agon. Miftarit i 101, bile i thash, nuk di pse pranova, kisha në gjenë në një rumbullaksim 100. Në është interesant, se aktori jeton me një personajat sa jeton ajo shfaqje. Shfaqja del nga repertuari, nxjerrin nga repertuari, me dashja për pa dashja, me qëllim për pa qëllim, me merita për merita, po e nëzjerin, edhe aty më baron, jetës e shfaqin, më baron edhe një pjesë e jetës e artistit. Kështu që ka shfaqit cilat nga të gjatë repertuarë dhe me vitet tana, nga 5-6 vite, për shumë më dhimsen edhe shpirti më ka dhimë për shfaqet cilat kanë meritu një jetë më të gjatë në skenë, për cilat shfaqe për një apo dytën arsye, që për mund nuk kanë qenë arsye, janë largu, janë suspendu nga repertuari, dhe nuk kam mund të vinë deri në fund shpreje që ta knosh vetë vetën me atë se realizohet, si që ka qenë për shembull shfaqja, një shfaqje shumë e madhe, e realizuar në Shkup, në menaxhim timin,
bat fjallë për Pergyntin e Ibsenit, ku unë kisha fitu një grant prej fondit e Ibsenit, prej shenit nërveqisë, një shumë prej 32.000 eurove për ta realizu si projekt, si që kisha paraqitur në projekt nacional ndërkombëtar, e aty kisha paraqitur edhe me aktor nga Shqipëria dhe nga Kosova, kështu edhe ajo u realizua, edhe u realizua pikrisht me, më tepër do të them, mendimet e teatrit kombëtar të Kosovës, cilët e lejuan një numër të konsiderueshëm të aktorëve me honorar të vinë në Shkup të punojnë në shfaqjen, e ku unë kisha obligim për atë shfaqje që ta shfaqë 5-5-5, do të thotë Shkup, Prishtinë, Tiranë, këtë tre këndsh, nuk erdhë deri te realizimi 15 shfaqjeve për çështje banale, cilat nuk do të kisha dashur sot të flasë. Kështu që shfaqëm 5 shfaqje në Prishtinë, 3 në Shkup dhe 2 shfaqje, një në Butrind, festivalin e teatrit antik në Butrind, dhe një në festivalin internacional të teatrit në Ohër. Apo shfaqje tjera si Daja Vanja, cilë e kisha realizuar në produksion timin, në teatrin tim në Shkup, jo në teatrin, jo në institucion shtetënor, po në institucion privat, dhe ku nga Kosova, nga Ministria e Kosovës, kisha një shumë për 15.000 eurove, kisha të angazhuar nga Kosova dy aktor të Mirëfil, të Enver Petrovcin edhe Blerta Sylaj Sorojnë tash. Mandje prej Tirane kisha njëtën shumë prej një teatrit privat Kronos, me angazhim të Eftiole Laçkës, një aktore e re debitante që interpretoj, realizoj rolin e tash skujtohet, dhe Ndriçim Gjepa në rolin e doktor Astrovit, por nga Ministria e Kulturës, prej nga unë vija, e që ishin të obliguar ata që para si gjithash ata të financojnë projektin, nuk financuan asnjë lek, edhe kur kjetë parasysh se në atë interval kohë, Ministri i Kulturës, në Qeveritë Republikës Maqedonisë ishte shqiptar, nuk e patë arsyshme të ndalë mjetë, pikrisht prej pasaj që ata dashakqind ja kishin mbush menjen se nuk duhet ta financojnë atë projekt. Kështu që janë shumë shfaqe, po ka shumë shfaqe tila që i kanë bo buj, kanë bo jetë që jetë tila që fare kanë merituar, si që ka qenë përshemë, o them, në produksion teatrit që përta Shkupi, shfaqja Bal, e punuar vitin 92 me një regjizor krat, me Branko Brezovec, shfaqje cili atëherë arritëm me atë shfaqje të intrigojmë festivalet më të mëdhaja të teatrit në Evropë, një shfaqje cili ishte jashtë masë e kërkuar, sa që nuk ishte në gjendje Ministrie e Kulturës të në ndjek në planin financiar për të marë pjesë në gjitha ta festivalet. Dhe kjo është ajo kënaqësia që më ka si edhe që më ka mbajt njët, në fakt, që më ka bo të mendoj dhe të veproj e të punoj për profesion. Tash, kur lunë në shumë shfaqje, 101 tash, për vitet të gjata, ka rullet të ndryshme, ka rullet ma të rëndësishme, ma pak të rëndësishme, po aja që a kësha posë që me theksu këtu është, a ju kam ngellë ndë një rëllë kështu që e kini lujtë edhe ju ka dhonë knasi, ju ka dhonë edhe mundim për me realizuë, se cilë është ajë rulli që ju konsideru si një onë një prej rulleve më të rëndësishme? Është interesant, si që në artist, aktor, si të mështë kur ta pyësi se cilë është për të i rulli më i dashëm. Janë dashur e gjitha rolet cilët i kam realizuar. Unë shpesher i kam krasuar ata personajet cilët i kam realizuar me fëmijët e mi, me 5 vajzat e mi.
Dhe vazhdimisht kam bërë një seleksionim për tyne dhe kam thonë 5, po më ndim ka ndalë 7, më ka ndalë 10, më ka ndalë... Me që unë vërtet e kam patur atë faqë që të zgjedhë repertoarë në teatrin, të zgjedhë personajët cilët duha t'i realizoj, deri kur ka mund teatrin shqiptarë, e kur nuk ka mund, atërë jem dalë në produksion timin panvaru dhe i kam realizuar ata personajët cilët kam mënduar si duha t'i realizoj. Janë ato, pikonit them në Shino e të Monte që në vitin 84, në teksti Resul Shabanit, kur flistim për aramjen e Pinoqës në Qile, kishim pëse të flasim në atë, si flitnim për Pinoqët tonë, këtu që donim ti, ose Sauna e një shkëntar, një dramaturgu shumë të madhë, Sloven Rudi Sheligu, që në qarqët Jugoslave ishte numër një, vitin 86, ku për herë të parë, ndoshta nga skenën, nga një aktor shqiptar, u tha një mëndim, derisa i thët, Andrea Temlin është një fizionomicist i dështu, një manipulan në atë ndërmari i ku punon, e drejtori, gjithë drejtorave, dishtë se kushtë ishte atër nivel federativ, këj drejtorat me fjera i thët, ty dhe drejtori, gjithë drejtorave, shkoni në ishte ere e parë që ndoshta ndoshta po më kanë thonë edhe shumis edhe për intelektualve, për publiku që ishte guximshme ajo, po ishte tamam. Mos flasim edhe për shfaqje tjera, është tilli po përëndon një shfaqje me cilën me patru një sukses të jashtëzakonshëm, një interpretim të jashtëzakonshëm shumë cilësor. Mëndaj është ardhë mbretin lirë në kuadrët verë sohrit vitin 95, për herë të parë e ftojmë nga Tiranë në Ndryshim Gjepën, kolegun tim, aktorin shumë të dashur, që tjetë pjesë e projektit i cili luën Edmundin, Selman Jusufin e morën nga Prishtina të luën Glostrin, u realizu në Kaljane e Ohrit dhe u gjirua atë natë. Natën e premierës dhe e ishte, tash kër i shofat e gjirimi, e ishte si, të them, një film i realizuar. Më dhe me atë shfaqi kishim edhe pjesëmarit tjere në për festivalit si Gjividali di e Fruili, që është e një festival shumë i madhë në Itali, apo në verën e Pulës. Dhe aja që është për mua shumë e rëndësishme, është pjesëmarja e jonë në festival në partë të pas luftës në Bosnë e Hercegovinë, në Sarajevë, dhe më thonë në mesin e pas luftës. Atë vitë kishtë e sartua dhe e kishtë kap një djalë i ri, një regjizor, i quajtën Dino Mustafiç, i cili kupton për shfaqjen, i bën ftesë shfaqjes, shkojmë në Sarajevë, e luajmë shfaqjen, paraqitet pas shfaqjes, muron, thot falenderit që keni ardhë, thot vetëm mësaro se unë jam një gjysë shqiptari. Dhe prej atë natë filloj e emisia jonë me Dinën. Më nëj, vinë shfaqje tjera, si është Furke e Misterëshmi, një shfaqje që i la... Po, realisht prej kritikve të artit me cilët unë kam bisedu për rolet të ndryshme që ju keni luajtë, njëna prej roleve matarira konsiderohet rolit të ditari i një të qmendori, i Gogolit. Po. Realisht edhe unë mendoj që është një shfaqje, një roli lujtur për asë sa unë e kuptoj, dhe më honë është... Dhe shë të bëj një kronologi, që kam ka shtyjnë, dhe shta me arë dirit e realizimi një monodrame, që është mëndoj mbreti lirë folja, po është bali një shfaqet që një folja në fillim, mas balit mëndoj vinë kjo shfaqet, po në vitin 94 në Shkup në skenë e teatrit popullor Maqedon, si mysafirën nga Franca, luan ditarën e Jezhinskit një monodrame, aktori minjë orë
francez me prejardhi shqiptare, Recep Mitrovica. Edhe aja të natë më fascinoj me lojën e ti, edhe që atë natë unë filova të mendoj, se unë nuk kanë do të hy sot për nesër të hy në projekt, pa mos me mendu do shta një vite, dy vite më shumë. Kështu që nga vitin 94 dhe në vitin 2000, unë kam menduar për realizime një monodrame dhe isha i vendosur që të punoj ditarin e shmendrë. Ditari i shmendrës është një shfaqje siç e kanë cilësuar të tjerët, jo e zakonshme, se më ka ndodhë para një muaj të lëshoj të shof në... Po dhe libri i Gogolit nuk është i zakonshme. Po nuk është ai si personazh, është i tillë. Edhe e punova pikërisht në kohën kur në Maqedoninë ndodhi ajo lufta mes ushtrisë shqiptare, shqiptare dhe edhe forceve policore ushtarako-maqedone. E punoja me një regjisor maqedon nga Shkupi, por i cili jeton dhe vepron në Moskvë, e cili gati se ishte tjetërshu nga të qenurit shkupian. Jeton të mjedis tjetër, mendon të ndrysh për i asaj si mendojnë tjerë. Arrita që ta bindi unë atër që ta punoj me në dramën, me që ishim e një projekt shumë do me thonës në për një 6 muaj në për Evropë, në Hotel Evropa, me nga një muaj në Stockholm, me Vjene, Bonne, Bologna dhe Avignon, që është njërë ndër festivalet më të mëja teatrit në Evropë, dhe me mziu bind që ti rekët më në dramës dhe të punë një më në dramë, edhe pse, thotë, si që më ka thonë Dino Musafiqi, jam përbetu se më në dramë nuk do të realizit, nuk do të bëjë rizikuar. Po edhe aj e punoj ditarën e shmendrit, edhe Dino Musafiqi e bënim me mua mbrojtjën e Sokratit. Dhe e punuam pikrish në kohën kur krismat vinin për shdo ditë ka rritishin. Punuam në kohën kur njerëzit ndryshëm cilët kishin kuptu për punën që jem të e bon, e mirë një guzimin të më thirë një telefon dhe të më kërsnohen, e ti e ka punën me një Maqedon, a je vetë dishëm ti? E unë sot mas 20 e sa vitve, a je sa po e bjen 18 vite, po e them pse ata që më kërsnohen sot, as po janë me ata Maqedonët, nuk po punojnë me ten, nuk po ju rrinë ga ditu atyne. Kanë harru që kanë të? A kanë harru atër. Dhe ndodhe që në kuadrët festivalit mod, që i bjen maqenishtë në mladë do të forën teatri i hapur, i trinjme, në kuadrët festivalit të shfaqi edhe premjerën e ditarit, edhe këmë uftoj, me që ishte publiku i ndamë dy anë, uftoj 100 intelektual shqiptar, 100 intelektual shikus, konsumus të mirë fill të teatrit. Jo se ishin të ndamë, po pas asaj lufte, pas marveshjes Sohorit, ishte evenimenti i parë kulturor në Shkup që 100 shqiptare, 100 maqedon, zbashku e përcjellin një shfaqje të punuar nga një aktor shqiptar në gjuhën shqipe me një regjisor maqedon dhe cilët për asaj gjatë të shfaqje e ka gjatë 1 orë e 15 minutë, dhe me thonë 75 minut, nuk ishin kohë të mendojnë se unë nënshkru marveshje orit, se unë nënshkru, po u knaqen me atë që ndodhe. 10 repriza i bënë në aty, pas taj filluam, me njëherë në 7-or, kjo në muin 9-or, me që e kisha një prej financierve dhe prohelvecijën e Zvicrës, ata një takim të prohelvecijës që i kishin në Krakov të Polonis, eftojnë pikrisht këtë shfaqe dhe ishte dalje e parë. Jashtë. Jashtë. Për kundër faktis se dalje e parë ishte në Prishtinë me 3 shfaqe, që kam bedhë në kujtesa jo, a i takimi me aktorin e madhë, me të ndjerë një Sreb Begolli, kur takuam para teatrit dhe tha, që është kjo ma unë, më bërësh? Thash po elementet skenografisë.
emhati, tha, nga Moskva, kur vintin bitef, vintin me maun e ti, the edhe ti. Për nej, se e pa shfaqen, mba shfaqen së ullim një kontri me meqë shok, si që ka qenë Basaj Strefet, Tiki Dervishi, Agim Sopi, Ismail Imeri, Ndjerin, Fadil Hysaj, në Bozhurin e atërshëm, në Ilirja, dhe Basaj Strefet, tha, pas një heshtje, gjatë, tha, sante, tha, ma ke këthy shpresën se akoma mund të bëha teatr. Më pëlqeu jashtë maze, eh? Se të ke fundit dhe tha, një aktor që ishte për mu i madh, edhe për gjithë tjerë që të kanë njohë dhe kanë ditë të konsumojnë ardhin e ti. Dhe pasaj fillun ata ftesat tjera për festivalet ndryshme, kështu që kënaqësia më e madhe ka qenë e kur në s'me i përmendi festivalet, po pes shfaqit në Moskvë, në teatrin e Pjotr Fomenkos, që ka qenë një regjizor shumë i madhros, për ndryshe miku më i ngushtë i piromanit, cilët kanë qenë shok gjenerate në Akademinë e Moskës, kur kanë kry, me kam pas më ndë rast takohen me Piron në New York, kur kam qenë me ditarin Shmendur, dhe i kam folë për Pjotr Fomenkon, i cili me lëtë në sy i përkujtej shumë momente tje. Dhe kritika teatrore ruse e folje, tha fjarën e vetë, po edhe në Kiev me pjesëmarrjen time në festivalin e monodramës, ku edhe u shpërbleme me çmimin e parë Grand Prix, ku njëri prej teatrologëve, Manza, që ishte tash është i ndjerë, një Valeri Kazanov, e tha fjarën e vetë hapë, tha, po Prishkinin tha, kam prit tashof një aktor kështu fizikisht të dopte, një thatanake, zditha, po kure pashta para shfaqës ta këtë Balkana, si në tha, me 120 kg peshta, me një 180 sa centimetra, tha, nërësi, tha, mëndova, që ju ka dash këti të merat me problemin e po Prishkinit, tha, po tani, tha, unë tha u binda se po Prishkini është kë. Për mua e ishte satisfakcion dhe ishte diçka që... Po, e marrin, dhe me thonë, të gjithë e marrin njohës të teatrit dhe thonë se është një arritur kulmore, po unë nuk di. Në basë shumë personajit edhe tjera, të them që... Me gjithat, edhe kjo, ka njëherë është edhe një farë pyetje kështu ma shumë retorike, përshkak se kur luhet loja me një shfaqje, si kur kjo, ose të tila shfaqje, realisht nuk i mbetet ati që lumë shfaqjen me vlesu, po jënë... Po edhe me dashë me vlesu, së mund të vlesu, si janë ata cilët... Një pyetje që du t'a bëjtu se që është pashmangshme, se ju rriteni dhe zhvilloni edhe pensiononi si aktor shqiptar në Trekanshin, Shkup, Tiran, Prishtin, mirë po në një vend ku trazirat janë pëthuset përheshme, problemet nacionalisti janë përheshme, edhe qysh keni mujtë se shumë artist janë dorëzu kësaj problematike, qysh keni mujt ju me kontrolu, me kanalizu, me gjithat ka qene vështirë? Po, unë, tjerë dhe të këshin thëmë për fatë keqë, unë të thëmë për fatë mirë, më kanë përcjellë gjithmonë, ata të mira, të ardhë në prej tjerëve. Përmendë në fillin dëshak qindë, ata gjithmonë ka qenë me sytë qëllë. Edhe prej njërës të teatrit, ka pasë në edhe teatrë njërës tjilë që kanë qenë syqelë, në më thonë, si i thonë e në atë kohë budni, dhe cilët pafësin e tyne në profesion e shëndronin në të dëgjushëm, e lunin rolën e ati që sot e kanë qarë se që kanë lujtë, po prapë vazhdojnë të lujnë edhe rolën e patriotit edhe sot. Unë kur s'kam lujtëron e patriotit, unë jam mundu që patriotizmin tim ta shprej në përmjet punësime, në përmjet kreacioneve të mija në skenë. Unë kam qeni paditun nga 100 punësuar në teatrë, kam qeni vetëmi
i diferencion vitin të atë një si nacionalist, separatist, iridentist. Ku është formu një grup shëshërore, ashtu që ujtë në atërë, prej 10 vetëve, 5 nga komiteti i qytetit Shkupit, 5 nga teatri, cilët kanë qenë të obligun për të matat nacionalizmin tim, dhe s'kan mund t'i dalin kryja, saj prej vitit 81, pas demonstrateve, ashtu që në librin tim, unë them se në mars vitit 81 në Prishtinë ndodhi mrekullia. Pas asaj mrekullia që ndodhi këtu, u diferencova dhe ata vazhduan deri në vitin 89, nuk dhanë përgjigje se sa jam unë nacionaliste, separatiste. Por, kush do tjetër të kishë qenë? Them se do t'ishte dërzu që në të moment. Edhe pse, edhe para kësaj, edhe para këti diferencimi, kam patur në mledhët partijës, për shemëll, akuzat tila se kam abuzu bugjetin e shtetit me rastin e ardhjes teatrit të Tiranës në Maqedoni për 15 ditë, ku ishin 75 veta, me 2 autobuse, me 2 mauna scenografi, me pëcusin e maleve, kur unë atëri kishen të ndarë 80 milion dinar, ku e di sa kanë qenë atër, 60 milion dinar, i kishen në nëshkrua 83 milion dinar. Ishe i akuzun, edhe partijës, prej kolegve. Po, këta shpjegoni dhe në liber dhe të regoni që shë... Po, edhe deri sa doli një burë aty të fletë për atë se kënë e ka zbarë ftyrën e ka bërë. Dhe më thonë, mu ata, deshëm të them këte se, momentet tila, cilat më kanë përqjedhë gjithë një, dhe sot që jam i pensionuar më përqjedhë, se më kam pas rrasë, dhe pasi e kam bëllë librin, për shemë, një vjetë të shkojnë gjykojmë për punë banalit, cilat duhet ju vjenë torpa atyne që kanë shku të më padisin atje, e vetëm e vetëm pse, nuk e kam qartë, pse do shtë e jam i parën që më bëra ta, edhe në fakt jam, puna e ka dëshmunësja, se nuk për i shofë kërkun që për lullëzajnë dhe i përën, nuk po realizojnë dhe personajë cilin dhe të kisha shku, edhe pse nuk flasë me ta të shofë se ja vlenë dhe të shkojë të jashtë një, dhe të thëmë bravo, jenë rrugë vazhdo, po për kundërës. Mirë, pse gjithë kjo mëri, pse gjithë kjo i natë, për shambull këtu në Kosovë, komuniteti artistave, pe përmledhi ma të gjërë se sa aktore, artistave, jënë grupacione që funksionojnë me nënskanca, me kurthe, sa që partit politike duken shumë moderume. Pse gjithë kjo mlef, gjithë kjo inat mes? Unë dhe dalë të libri, pse dhe të flasim në shumë e bon, në fillim të libri, në faqën e parë, them, kam një citat nënës Terezë, e cila thotë, nëse zbaton qëllimet tua njëtë, dhe të kesh miqë të rejshëm dhe armiqë të vërtet. Ti vazhdo, zbatoj. Unë vërtet i kam zbatu gjithmonë qëllimet e mija dhe jo rasisht në vitin 2001, kur kisha vendos talon teatrin, dalë me që ishte mundësia për të organizu dhe për tjetu, për të bo një jetë të teatrit jashtë institucionit qujtë në teatr, unë atër dole dhe themeleva teatrin një aktorit, në më thamë produksionit tim për varën, ku vazhdoj mandi të mire me vetë vetën. Pikrish pëse i kam zbatua të qëllimet e mija, pikrish pëse sukseset kanë qenë të pamahushme, dhe janë të pamahushme, mundën dashakshin të flasin dhe të shpikin gjanat cilat nuk kanë të bajnë me realitetin. Realiteti është libri, le të urdojnë, le të marrë, le të lexojnë, kanë thonë të tjerët, atë që unë nuk dua të them, se unë nuk kam punuar për asë për atë, asë për kam punuar për vetë, unë kam dashë të jem vetë vetja, ashtu si që edhe jam i sigur se jam. Po flasim për librin e përmendëm disa herë, ku kemi librin juaj të sapo dalë, kështë një libër monografi, arkivë, janë puna juaj e mbledhur që ditësh nga ju, realisht
një punë të tillë është dashme bo institucioni, po se si ja keni arritë, si ka qenë kjo, ka qenë një punë që ti paralelisht me aktrimin me gjasje marrë dhe me arkivim. Po, nisim njerë prej asaj për nga ideja, për këtë se kur nuk e ka menduar që unë dhe t'ullem dhe dhe t'shkruj, apo dhe t'shkaravisin letër dhe bardhë me t'zezë për jetën time, për punën time që i kam bënë teatër. Po në vitin 93, një institucion i quajtur Akademia e Arteve në Shkup, tre personalitete, një doktor shkenci, Jelena Luzhina, profesoreshe Landës Dramës Maqedone, një kritike Liliana Mazeva dhe një asistente e Luzhinës, nuk je djeme, më drejton me lutjen që t'ju ofroj materialin që ata të bëtoj një monografi për mu. Edhe për mu ishte mirë se arne, thash po urdhoni. U dhash materiali muri, skenun që ishte ndimes për mu, ata shumë materialit skenun me nga anë e tyre, si në mos fotografia, ata i kisha dëgatshme. Kërkojnë nga akademik Luan Starova, nga shkrimtari mirë një orë, cili është i përkëtujen sa e sa gjumë, cilit unë njëheri kam punuar edhe një film televiziv në produksion timin, Librat e Babajt, ku kam dashtë në fakt shqiptarët, t'i them botës se shqiptarët nuk janë vetëm ata cilët kanale hapin për, si që ishte për para, Beogradit që etju, po janë ata cilët kanë ditë të bartin edhe bibliotekën e tyne, nga kur i kanë bata dyndjet, jam e dëshirë që kanë qenë detyrum të lanë për gradesin e dalin strugë i kështu më radhë, dhe e bëndë recenzimin, aplikojnë të në Ministrit Kulturës, dhe nga Ministrit Kulturës marrin përgjigje negative, thonë gjallë pëse ti bëhet monografia ti, ne bëjmë monografi për ata cilët nuk janë gjallë. Dhe a jem bani, kër e mora këte lajmë nga profesore Shalushina, se përgjigje nga misri, nga one, më kujtuaj e kongë e vjetër shqiptare, kënëma kongën sa t'jem gjallë dhe në përfundim të këti librin, edhe pse unë ka menduar në gjallët, unë, po ishte e pa mundën të mos i ketë 700 oze dhe e dhja se kërkush nuk të talizan, po kam fut fotografiat i kolor shumë, edhe mundën e fotografit me ishletu, por kjo është aja që e futan përdërim faktat të arhivin tim të cilin e kisha mbledh, e kisha arhivu, kështu prej vitit 73 në gjitha shfaqet për cilët të shkru, apo intervistat mijat ndryshme, apo letrat tjera të cilët kam një kapitull në tretë të përshemë, zënka e intervista e zënka të ndryshme në për gazetë. Të gjitha ata mu deshtin zjeri, dhe në fakt, po edhe teatri Shqiptar Shkupi, cili sot tash është afër 70 vjetorit krimtarizve, nuk ka bëtu me një monografi, diri mësa. Janë 300 faqet e pare që mund të shërbejnë teatrit, si janë një 3-4 faqet për zirë flasë. Oshtë kapitullu i dyjtë për shërbejnë që flasë për realizimit e mija dhe për pjesëmarit e mija dhe për festivalet ndryshme në përbot me produksionin tim panvaru dhe është e treta që dhe më thëmë kanë gjele edhe shumë materialet cilat nuk ka mundi, por nuk kjo kështu si është, si unë aty në fillim nuk ditë të thërështë librin pasë ti citatit në nësë Terese kam thëmë këtë librin i adedikoj zonjës sime vajzëve të mija, dëshamirëve të teatrit dhe dëshakqinëve. Nuk ka mund të janë ashkallojt dëshakqinë cilët edhe sot e kësaj dite vazhdojnë tjenë skejtë. Në një farëforme, këta qësh ju po i trajtoni, dëshakqinë jenë edhe jenë ata të cilët dush edhe me i falenderu. Ata nëzicit e mi, që më kanë si, është e vërtet, kjo është e vërtet shumë. Ka nevoj për një shpërblim nga ona ju, edhe kjo është bo në përmes punës që e keni ba. Mirë, ju pyta në fillim të mëhonë, a ka ma shumë urtësi ja marëzi në këtë liber? Urtësi e marëzi, e bardha e zeza, e qëndrushmi e pa qëndrushmi, qanë, qesh,
Errësirë, dritë. Më shumë dritë ka. Më shumë dritë ka. Se edhe çdo gjë që është edhe ajo që ju dedikohet atyre dashëksinëve, edhe ajo është dritë, se ka dalë dritë diçka që ia ka vlerë për me nxjerr, për me ditë dikush se ka shumë tillë sot, jo shumë, është një numër i caktuar të cilëve edhe ua kam dedikuar librin, ua kam dhënë, e cilët sot flasin kundra librit se është plagiatin, nuk është kjo e nuk... Sigur, ata din e ta njofin jetën ti me më mirë se që e njofon. Po nëse e ka prek, e ka pa vetën, edhe e ka mot, e ka pa se është aty i paracitur si në formë tërtë, atëra e sigurisht dhe tjetë dhe lë pra kësë mundit ta ka prushin e tje tha letha se është i tharbet. Edhe për ata është i tharbet. Qka të thotë për një person, për një aktor me lujtë shfaqje të njerëzve që kanë vdekur kohë largët, me i rikëthy në skenë, qëfar ndjenje, qëka këtanë? Unë dhe më është knasje pasachme aja, të përshemën të luash një mbret lirë, ta realizasht një personaj tjetë, një autori që ka vepruar para sa cindra vjetë Shakespeare-it, t'i apish mirëqenjen tante, t'i apish gjitha ata që i përmenda në fillim me fizikusi, me ndjenje, me lëvizje, me gjithë shka dhe ta sjedhesh në këtë botë që dikush ta njef atë personaj në përmjet të e, ajo është knasi. Jo, dhe nuk do të kishë qenë kur në regu, sigur të inskenoheshin vetëm veprat e autorve të cilet janë gjallë, pa për kundra se vlera atyre ju hypë, bëhet shumë ma e vlefshme, e ma e vlefshme, ma e personaj, e libra, e autor, kur mas sa viteve inskenohet pas vdekjes ti, që në më thonë e ka pas vlerë, nuk ka qenë ku që rastësishme, dhe unë them se është kënaqësi. Me leximet, dhe mund autor të dramaturg, cilët ju kam pëlqyer? Po dhe që unë gjithë këta personajët cilët i kam realizuar, sigurisht më kanë pëlqyer ata si autor njerë, më ndhe ju kam rejkë, për shemë, kush është ajtë shmendë sot që thëtë Shakespeare së më pëlqenë? Cili është ajtë që thëtë Brejti së më pëlqenë? Apo cili është ajtë që do të thotë të ki dërvishi s'ka ditë shkruun. Apo sot, jeton e ziri s'din shkruun. Ja, për kundra zi, janë ajo, ajo është vlerë ajo në sot. Unë, në momentin kur në skenë e teatri shqiptarë, cili do teatri shqiptarë, në skenë do të një vepër e madhe, një autorit vjetër, unë e the që edhe autor shqiptarë, autor shqiptarë, me që edhe Liri, edhe Breti, edhe Bali, edhe kush do që tjetë flet, flet edhe për mua, flet për konë time, si kur të mos më kishë provoku, përshemë më them problemi babajt, i kapitenit të adolt në Strindbergut, që është një për shfaqe kapitalit të produksionit tim, me cine shfaqe kem shetit edhe edhe Moskvën e Shën Petersburgën, për edhe Parisin e Kajrën e Stambolin e zdiqë, ose Sokratin. Unë për vitit 2011 e intervetoj e luaj, e kam në repertuarë dhe me knasin më të madhe e luaj në momentet që do të kemë ftesë. Unë kam luajtur deri në Ulan Bator të Mongolisë, mos flasë Aleksandrija, mos flasë Moldova, apo Stokholmi, apo Bulgarije, e kështu me radhë. Në shumë vendë, në shumë skenë, cilët, po aty gjdo fjalë që e thotë Sokrati, është shumë tamam, është korespondon me sotë. Unë bile, atë shfa që e kam dediku Ukshin Hotit, kam konsideru Ukshin Hotit dhe vazhdoj të konsideru si tijil, prej viteve 80 sa, kur u paracit në televizion në RTK me një prononcim të një seriali që ishte një serial japonez
i quajtën rranjët, kintakunte, për ndryshën në gjunë e tyne, i cili atë natë e deshifrojnë, fakt, tamam, krejt serialin, krejt filmin. Për e atë natë u pa, e se, për qëfar intelektual i bëhat fjallë. Edhe, i ka edhe një YouTube sot, dhe ta takimet e veta, kur u kam bajt ligjërata, anës Ravecit dhe në tonë prizrenit, trinjve, për mu ka qenë të mamë një Sokrat. Për Sokrati, gjdo gjë që e thot me të mamë, edhe e thot, ajo e thonë një ti korespondan me kohën, me sot, me ata që ka në rëthonë, dhe me ata që ka në mundan neve. Gjithë këto personajë që i ke lujtë, sa kanë ndiku në formësimin e karakterit tanë, si njëri, si njëri, si intelektual, si artist? Pas, zdi, që pa përgjigjë i tjepë këtu se dhe karakteri im ka bo, më ka bo mund fakt që t'ju rekëm atyne karakterve që bëj një sublimim gjitha atyne karakterve në një, e aj një jam unë. Se unë, në fakt, jam edhe Ajliri, edhe Bali, edhe Sokrati, edhe Adolfi, edhe gjithë. Por, të unë ka qenë një emir që e kam pasi parim njëtë, që unë jam mundu të abarti teatrin vete, e jo si këta gjeneratat sot që janë që thëtë Sokrati, këta të posa ardhurit në skenë e duen më te për vete në teatr. Dhe kjo më ka bo mu që të përzgjedh karakteret tilat, cilat karaktere vërtet ja vlen të merësh me ta dhe në përmjet cileve vërtet dhe të flasish për një kohë caktume, apo dhe nëzirësh një klithje të tilë. 95 për shemë, kërë kemi përnuar në Brejtin Lirë, Nohër, ambasadori Amerikanë që ishte në Beograd, vjenë Nohër edhe merë intervjist në pytët, që a thua, thëtë, a do të ketë luft mes Shqiptarve dhe mes Kosovarve dhe me që thajnë Kosovarti, me prijarve Kosovarve dhe Sërbe. Ishte rrugova gjallë të erë dhe devize rrugovës ishte që për tynë luft, dy vetë duhet dy tynë. Nësë jemi për luft në erë, jemi për dialogë dhe të vazhdej me dialogë. A ju qeshë. U qeshë e luat i kokën. Edhe nuk tha kur gjallë. Për mu më bërë një kureshtare me pasi që u kry bisedet, donim pim kafem. Dhe shkjem në lja pak pa ashtë taj pashmanësh. 95. Edhe erdi, 95, shumë frikë erdi. Erdi 99. 97, 89. Po, veç, po thema e kulmi e saj. E pa të ndëgju edhe më pa të pëlqy një thonje, dikun me një interviste, profesor Fadil Hyshës, thëtë që jeta e një shfaqje teatrale zotë sa jeta një flutre, metaforikisht, thëtë. Ajo që ka ju keni bu për këtu 44 vite, ka shumë jetë flutrash. Do të kisha përmesu mikën tim Fadilin, do shta jo sa jeta e një flutre, se flutre nuk di se ka jetë gjatësi, po sa një pilives, i cila lindë më qesë e vdesë në mramë, i cila aqë zgjate. Unë edhe në liber përmendet, se që do në thëtë një jetë 44 vjeqare në skena, po sot them një jetë 67 vjeqare sa tash një janari i mushe. Dhe kur të këthem brapë e të shikoj, shikur shumë shpejt ka kaluaj, o shumë e vërdet. E pa të pyjt njerë një halën hajri ju. Po e ki në fitëm libërit ato. E kështë e që nëse zgaboj 103 vjeqë. 103 vjeqë atëherë, e e ka vdikë 156 vjeqë. E dhe ria, jenë shumë bre 100 vjetë, e përdala, thaj përdere, dalisht për dritarë. Pa që atë kam thëtë, kjo 100 vjetë, 103 ishin pytje. Vërtet ishin pak, jetë ishte interesante, jetë është jetën e donë,
e dua përmbarët prej dikuj tjetër sësa dhe të gjataj. A shfaqen të është të vërtet, si gjatë jeta e shfaqen të gjatë, si më e themë, atësa gjatë shfaqen të teatr, gjatë edhe jeta e ati personajë, më ndëja i vdes me vetë faktit se unë bylla ja, po edhe ti vazhdojnë me tjetër, me jetën e tjetër kujtë, me jetën të anë e kështu. Me punën e juj i keni dhënë kulturës që është një mbamendje, një gjatësi me madhe se unë e ti dhe të tjerët, që në gjeneratat që e për tjilin, falimderit që ishe në këtë bashkëbisedim. Falimderit për ftesën. Shikues nderuar, kaq kishim natën e mirë.